Përshëndetje, mirëse erdhët sërish në kanalin tim. Si që shikoni, sot jam me Federikën. Edhe do bëjmë një challenge, sepse Federika do më bëjmë make-upin, por me sy të mbyllur. Prandaj kemi marrë këtë ripin me bardhë. Nuk e di çfarë do ta quaj, po që do lidhë sy dhe do më bëjmë mua make-upin. Shpresoj mos më ndjerë shumë të shëmtuar. Unë jam pa make-up fare, thjesht kam hidratuar lëkurën. Edhe do vazhdim deri nga puna. Si që shikoni, Federika i ka lidhur sy tani. Okej, nuk shikon asnjë gjë. Por që super gjë. Thjesht në momentin që të lirojmë pak sytë ose shikon pak, më thua që të lidhim sërish që mos të bëjmë me hile. Por kemi lënë diçka me konsensus që në momentin që më kërkon fondatinën apo nuk e di bronzer, blushin doja kaloj ju, sepse i kemi gjitha këtu mbi tavolinë dhe nuk mund të gjejmë me sy të mbyllur të paktën. Kështu që të vazhdojmë deri nga puna. Kushtë të duhet e para? Fondatina. Ok. Do përdorim të nga Kiko. Edhe spongin. Se të gjejmë nga del. Ok, shpresoj mos më dhirë shumë se e. Ne, për të të. O zot. Dhe kaloj flokët mbrapa, që mos të të pengoj. Do të shumë pak të fatat. Bive këtu. E një dram. Nuk e di ku të vendos. Nga unë. Muszę po buzę. I po tani. I znów jest pol. Co to bada jedyś jest taka prawa? Niby to on dat. Trochę bali już po mejme. Ja po patrzyłem. Czy jedyś jest taka mianie grubu? Na hapcisz. Okej. Ile coś pak po mejme. Mbili bulu nga më. Mirës, pa. Ta dhe qëfar dhe duhet? Një pa të concealer. Concealer. Më të gjithë të më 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 Vetëm mos e ngulë thjesht të rëshkite, të lutëm. Nuk e të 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 gjishtë të një. Bravo. Ku e ke? Në më shumë një. Në. Në. Po, pa ti të të. Pidem spoci. Vidám, že vás šlo sám. Give me something else. Me do vazhdosh me syt apo me... Ja, me syt. Me syt. Ja, po edhe një... Tani do bëj një gjithë kështu. Perde. Do bëj një gjithë perde. Po. Okej. Qa... Me të jerët. Të jerët. Po.
În fapt, că nu dici ai văd la cadă niciun cafe și nu te-ai rătut nici mai e pe ref. Ok. Dar nici tot mai aș fi mic și normal, apă... Dar mi-a zis, bine, e normal. E pe stăie că ți-ai bine, dar bine, pa-i zem. Ok. E de dubit să zic de alea, de fapt, nu știu, nu putem. Nu putem gol să mi-a rătut tu? Că tu ești, așa fac aia neutrală. Mă e? Pa. Haide. Bine. Unde ți-i cacuași? Ia. Bravo. De vita ni potrivit a vetă la mândugă. Eu pur și simplu îi pare mă ză. Dar nici tot pur și simplu este apă de o tăiertă. Nu ești un tietăr, nu? Nu tot. Nu cum e asta. Mă zău de fapt de cadru. Dar tot am o să mă șpregendră în profesor în timp. Că de nu vede așa. Nu te duc în taxuri. Mă hie, po. O, nu. Mă hie, po, de te ertă. Te ertă, pe, tu. Eu aș ertă. Vedem ce pinsuri. Mi-e greu să-i zruivă, să-i zruivă. Că mi-au. Păi, să gândi mai mult. Să plec, păi, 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 Fortune? Vere? Atër, dita ne kek të në cep. Nimi njep ajo linerin, eyeliner. Eyeliner, kujla. Să nu ne dăm în ala să o fix de catalani, hai. În barande? Pa, pe gare, da. Ok, barbame mai liner. Am văzut și de la băgată te țepi pe pisuri de abrundă. Jo, jo, s-a pe vrem, se do të bësht në Italien të dhe këtu. Mi afto me këtë cepat. Mirë. Hajde, ma jep këtë tani. Shive të gjithë në tima. Dhe vetula. Dhe vetula. Dhe vetula. Ja nisë kjo në nime. Po më hynë kjo i syrit majtë brëna në sytë, po më djek. Kjo e vetula? Mhm. Ti s'do të fatër. Po të ndimoj pak. E ke qarë. Një për... Ua, e ke qarë. Rimelin. Rimelin. E ndi që diçka nuk është të ti. Ti që pikë ti. E të janë. Filtre. Filtre.
Deo i tani jemi super mirë. E di qarë. I know it. Me këtë do të vazhdosh tani? Më jep... Do bësh konturë, bronzer? Po, konturë. Okej. Tani të hapu, edhe të jep forçën. Unë e vështire. Jam këtu muj. Më të vend se përshë. Më përshikon. Modilin e përshës. Kull. Bine, ți-i jupăște. Angela. Mai e pe de fac. I forgot. Hundën. Konturin e hundës. Të më duket sa me i vogël hundën. Sa me e vogël. Barua. Tani. Blush. Ndërkohë është duke më lotuar shumë kësyri i majt. Po e lëj. Do të aprish këtë vepër në hartë që ke bërë po më loton syri. No. Ku është pa që? Se nuk kemi dhe shumë, tani kemi dhe buskuqi. E dhe buzë. E dhe barua. Këta të begati. Per favore. Poi Chan. Ma futengo. Ma kaluar të dhëmbë. Tani, I want to see this thing. Po, afro mirë te kamera që ta shikojnë të tjerët, edhe pastaj do e shikosh ti, shikojmë reagimin tënd çfarë më ke bër. Wow. Super talent. Me hiç lidhje. Për prorotime mund të vini edhe të bëni make-up te Federica. Dhe me thënë në kompakton i Claudia. Prit, tani do t'i hequn këto. Edhe... Afro të ullë, me qënë se ke gjithën të lirë ullë të shikosh rezultatin. O zot, skandalos, po me loton shumë syri, shiko. Kime ndu kjo? O zot, o skandal. E me sy të afur, këtë eyeliner, nuk të da kisha bërë kur ka ish bukur, më besa. Po më lëtojnë sytë, duhet të gjitha ish kamin njëherë. Pas kam i pak jashtë konturin, do. Kjo eyeliner i tjetër njëherë. Ylle. Këtë syrin të pasur me pak në të jetë të cikri, pas ka i gjë. Buzët do me të njënë perfekcion. Si jo duke të rezultate. Qiko, unë kisha me nduar që do t'i bëja buzët pak me të më dasin që kemë brandë. Fix. Tani, me qënë si jemi në fond, edhe me këtë lukun tim super të bukur kështu, them të bëjmë vyllje. Të bëjmë!